Ishte ndeshje fshir, kushtet atmosferike pak na i vështërsun punë, mi po dham maksimumin nga ne. Humbëm shumë raste, mendoj se fitoria kishte me qenë më bindëse, që të shfrytëzonim disa raste, mi po prapë se prapë jemi të kënaqëm me këtë fitore. Shpresoj se ndeshjet e ardhshme do të luajmë edhe më mirë se sot. Pas shumë viteve, si u ndjeve në stadiumin e Bashkimit? Po për mua normal është një ndjenjë veçantë, këtu kam fillu hapat e parë futbollit. Faleminderit edhe për krahjen e publikut, që çdo herë më kanë motivu që dham të jap më shumë në futboll. Po shpresoj se do të kemi edhe për krahje më të madhe ndeshjet e ardhshme. Dihet se kampionati do të bëhet edhe më interesant ndeshjet e ardhshme dhe na duhet për krahje atyre, sidomos në ndeshjet më vendimtare që do vinë. Përveç rezultatit 2-0 që jam shumë i kënaqur në në fund dhe pikë që i morëm, me plot merit, ishte një ndeshje mjaft e vështirë. Mua më vjen shumë keq sot nuk ishin të to mirë, po më vjen e dyta më vjen shumë mirë për shkak se edhe sot nuk na lënë mballisë, nuk na lënë shikues këtu në Kumanov, në stadiumin e Bashkimit për të parë lojtarët tonë sot luajnë. Na pritet mjaft mirë. Shpresoj dhe besoj që kemi jap një maksimumin ato shka lypin për lojtarëve sikur çdo ndeshje. Ato u bëm edhe pse ishte një fushë mjaft e vështirë, mirë për përpara kishim një kundërshtar pelistier i ri, një trener mjaft me përvojë të madhe, kështu që i pat një shansë pjesën e parë. Mirë, vëmë në fund 2-0, jam shumë i kënaqur dhe unë më së pari më falendëroj lojtarët për shkak se një fushë mjaft e vështirë, një fushë mjaft e rëndë gjatë të pas parasysh gjatë javës që kemi ushtru, thojmë aty si duhet për shkak kohës cila na ka marrë. Mirë, për përgjithësi edhe një herë falenderoj më së pari lojtarëve që kanë bënë një punë të madhe, të palëshme, merita është e atyve. Bravo qoftë, e falenderoj publikun këtu të Kumanovës, publikun cili erdhi prej Tetovës, një numër i madh që erdhi, kështu që unë po them edhe një herë mbi shumë keq që nuk u lëshët në Tetov, mirë po koha ka bërë vetën dhe mirë po ne jemi këtu si në Tetov, kështu që i falenderoj shumë juve gjithëve këtu, edhe shpresoj që luajnë që do të jenë nëse kujt gjë tjetër që angazhim do të jetë të nerd. Pa ka kështu ka shëftë glavna karakteristika edhe ka sirësh po dosta të shok terren. Iako se obezbedi vo vakvi teshki ustovi vremenski, mislim сите терени се водени еден суф терен, како што беше овој тука во Куманово, на Бечкими стадионот. Значи, доста мек и како одминуваше времето, стануваше се потешко и потешко. Тешко беше да се прави игра, да се прави пас за двете екипи. Шкендија, нормално, фаворит беше и пред надпреварот. Екипа со доста квалитетни играчи, сите не само овие што се донесени од надвор и домашните играчи се доста квалитетни, веќе и искусни. Мислам дека се носевме доста добро во текот на цел надпревар, рачунајќи на тоа дека имаме 5-6 играчи по 19-20 години, кои што први надпревари практично ги играат овие два, првото и второто коло.
Мислам дека дадоја све, меѓутоа ете понекогаш некои мали ситници фалат за да направиш подобар резултат. Шкенди е заслужено победи, јас им честитам и посакувам се најдобро до крајот на сезоната. Се беше коректно и судење и организација, немам никаква примедба. Единствено што останува во делот наш да играме подобро, да ги поправиме тие грешки, некои мали што викам, кои што треба со искуство да ги добијат тие играчи талентирани што ги имаме и да направиме во продолжението на првенството подобри резултати што би побегнале од овој долен дел на табелата.